Deri në fund të vitit 2022, libra do të jenë falas edhe për nxënësit e klasave të nënta. Kryeministri Edi Rama e tha këtë ndërsa ishte së bashku me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, shkollën nëntëvjeçare Mihal Grameno në kryeqytet, e cila është rikonstruktuar. Ata asistuan një moment të shpërndarjes së teksteve shkollore falas. Do të kemi shtuar klasën e 5. Vitin tjetër do shtojmë besoj të 6-ën dhe 7-ën. Dhe pastaj 8-ën dhe 9-ën. Edhe në fund të në sezonin 2021-2022 të gjithë librat nga klasa e parë te 9-ta do janë falas. Por duhet i mbani mirë. Shkolla Mihal Grameno pas 17 vitesh mes lagështirës është transformuar në një hapësirë moderne të mësimdhënies. Tani do të bëjmë fushat e sportit mbrapa. Janë keq. Kush profesor fizikultur? Por nësi ka gjithë ku bëdrupi. Se ju ishë zjanije. Si për mësim, po është ujit. Grameno në rezulton gjithmonë top 5, pra një nga 5 shkollat më të mira. Njëra e para, njëra e dyta, njëra e treta. Pra mania për t'i çu gjithë në ato shkolla që kanë qenë në vitet 80, ka filluar të reduktohet. Kryebashkia ku Veliaj tha se edhe në shkollat ku nuk ka pasur ndërhyrje në infrastrukturë, janë bërë të gjitha mobiljet e reja dhe drasa moderne.